Tre persona të vdekur është bilanci i ngjarjes së rëndë e cila ka ndodhur të dielën në majas të Podujevës. Sipas informatave zyrtare nga organet e rendit, dyshohet se një grua e moshës rreth 30 vjeçare fillimisht e ka qelluar me armë një burr rreth moshës 40 vjeçare i cili është gjetur i vdekur në vetur. E më pas e ka qelluar edhe një grua tjetër 73 vjeçare e cila bashkë me të dyshuarën janë gjetur të plagosura, por me shenja jete në vendin e ngjarjes. Ato janë dërguar në Qkuk në gjendje të rëndë shëndetësore, ka njoftuar shërbimi spitalor, klinik dhe universitar i Kosovës. Rreth orës 3 të mëngjesit, sipas Shkukës, ka vdekur 73 vjeçaria, ndërkaq më vonë edhe e dyshuara e rastit. Motivet e ngjarjes nuk dihen ende. Sipas familjarëve, pasi e dyshuara ka vrarë burrin rreth 40 vjeçar, ka hyrë në shtëpinë e viktimës 73 vjeçare dhe e ka marrë peng atë. Gjithashtu, sipas familjarëve, në momentin kur e dyshuara ka hyrë në shtëpinë e viktimës, aty ka qenë edhe bashkëshortja e djalit të 73 vjeçares me fëmijët e saj. Në njoftimin e prokurorisë thuhet se gjatë ekzaminimit të vendit të ngjarjes është sekuestruar një armë zjarri dhe disa gëzhoja, si dhe disa prova të tjera materiale relevante për rastin. Me urdhër të prokurorit të shtetit, trupat e pajit të viktimave janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për kryerjen e autopsisë.